Në kuadër të aktiviteteve të ndërmarra në luftën kundër SIDA-s, Drejtoria e Shëndetit Publik ka zhvilluar një konferencë në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës. Konferenca ka patur si qëllim sensibilizimin e studentëve për masat që duhet të merren për mbrojtjen nga sëmundja e shekullit. Sipas specialistes së promocionit në Drejtorinë e Shëndetit Publik, Elena Konakçiut, shifrat e të prekurve nga SIDA po rriten gjithmonë e më shumë dhe këtë e tregojnë edhe statistikat. Konkretisht, drejtorinë ndërmarrim aktivitete për gjatë gjithë vitit për të parandaluar këtë sëmundje, për të sensibilizuar popullatën dhe komunitetin dhe mbi gjitha të rinjtë, të cilët kohët e fundit kanë filluar të nisin dhe aktivitetin dhe jetën seksuale në një moshë më të hershme, duke krahasuar me vitet e tjera, dhe detyra jonë kryesore është t'i sensibilizojmë dhe t'i parandalojmë për mënyrën se si përhapet sëmundja, për rrezikshmërinë, për të gjitha pasojat shëndetësore, psikosociale dhe familjare që kanë këta smur, dhe mbi gjitha të japim ndihmën dhe mbështetjen tonë në mënyrë që të kenë maksimumin e informacionit dhe ne këtë e bëjmë nëpërmjet fushatave dhe aktiviteteve masive. E pranishme në këtë konferencë ishte edhe psikologja klinike e Qendrës së Testimit Vullnetar në qytetin e Durrësit, Marvina Troka, e cila ofron këshillim psikologjik para dhe pas kryerjes së analizës përkatëse. Vetëm gjatë një viti në Durrës janë diagnostifikuar 11 raste të personave të prekur nga virusi HIV dhe 4 raste të tjera në stadin AIDS. Të bëhet testimi vullnetar për praninë ose jo në gjak të virusit HIV, e sidomos te gratë shtatzëna, në mënyrë që të evitohet infektimi me virusin vdekjeprurës edhe i foshnjës. Ky ishte mesazhi dhënë nga punonjësit e shëndetit publik në Universitetin Aleksandër Mojsiu të Durrësit.